Kabus att lägga hans. Ja, för den. Vitt man inte vet i. Ne kemi tre ditë që punoj me flamurin gigant që është i përgatitur sot e 12 vjet për 100 vjetorin e pavarësisë dhe ne përgatitemi shoqata ta dhjetare për identitet e bashkim kombëtar. Ka tre ditë rroba qepsi me emër në qytetin e tonë të Fierit, që quhet Turlate. Unë po e korrigjoj disa gjëra të vogla këtu mu në fushën e myzeqesë të toka e pluguar dhe të gjelbërimi që ne myzeqarët jemi dhe për punë dhe për çështje kombëtare. Punë e këtij flamurit është që në datën 28 ky do shpalosen në një qytet shumë patriot nga të gjithë qytetet shqiptare, nga Preveza, nga pjesë e Çamërisë, deri në Mollën e Kuqe, që ne pretendojmë ta kemi Shqipërinë të bashkuar dhe shqiptarët duhet të jenë të bashkuar jo vetëm për ditën e flamurit dhe një orë në stadium ose sa mirë me kanë shqiptar, por shqiptarët duhet të kenë 24 orë 24 orë për çështjen e flamurit. Dhe ne jemi të përkushtuar për ditën e flamurit, që në atë qytet do shpalosen 5000 flamuj, do shpalosen dhe ky flamur i madh 800 metra katror, që në atë qytet, siç ka emrin dhe ka emrin e flamurit ai qytet që ne e lëm surprizë në të gjitha mediat që kemi transmetuar, edhe do bëjmë një diçka të bukur për ditën e flamurit. Ky është gjaku nga gjaku Gjergj Kastrioti tek heroi jon i madh kombëtar Adem Jashari që flioi një familje të gjithë. Këtu ne kemi të gjithë gjakun e dëshmorëve, pavarësisht se unë jam nip dëshmori që kam 7 dëshmorë të rën, edhe ne nuk jemi rastësisht që neve kemi 34 vjet që merremi me çështje kombëtare dhe me flamurin. Ne nuk merremi me flamurin vetëm në ditën e flamurit, ne merremi gjithkohon me punën e flamurit.